Një numër studiuesi shqiptar dhe amerikan të intervistuar nga zëri Amerikës folën me mjaft admirim për gjuhëtarin me famë botërore. Në një intervistë që i dha zërit Amerikës në Tiranë, albanologu dhe gjuhëtari Emil Lafe e përshkruan kështu karrierën e profesorit Erik Hamp. Hembi e filloi karrierën e tij shkencore me gjuhën shqipe. Domethënë mbrojti një si disertacion, një përshkrim të një të folmeje shqipe të fshatit Arbresh Vakarico Albaneze në krahinën e Kozencës. Dhe është një studim shumë i hapët, shumë i gjerë, shumë i thelluar. Ai shkoi në Vakarico Albaneze pasi kishte kryer Universitetin e Harvardit, kishte stërvitur veshën e tij nga ana fonetike për të përshkruar të folme të ndryshme dhe punimi është botuar me shumë vonesë, por ai ka bërë një punim të shkëlqyer për atë fshat. Këta ishuj gjuhësor kanë për gjuhëtarët vlerën që kanë fosilet për biologët. Hempi nuk ishte një dietar, se quhet dietar kabineti, që të rinte në zyrë edhe të nxirrte nga librat ato punimet e tij. Ai shkonte anë mban botës. Dhe më ka thënë një koleg gjerman që gjëja më e vështirë është që të bësh bibliografinë e Hempit. Nuk ka shtet të botës që nuk ka botuar për artikuj në revista të ndryshme. Gjuhëtari Victor Friedman, i cili ka bashkëpunuar me profesor Hampin në Universitetin e Chicagos, shpjegon arsyet se pse profesori interesohej për gjuhën shqipe. Ai kishte interes për gjuhën shqipe, veçanërisht sepse gjuha shqipe është një deg veçantë në familje indo-evropian dhe ka në gjuhën shqipe shumë gjëra që është me shumë rëndësi për lingvistikën evropian në përgjithësi. Më thoni ju lutem, cili ishte rezultati ti më i madh në studimin e gjuhës shqipe? Çfarë konkluzionesh arriti profesor Erik Hamp? Eriku ka identifikuar disa gjëra që janë shumë të lashtë në gjuhën shqipe, por jo vetëm për kontaktet me slave, por edhe me kontaktet në Ballkan me popullatës që janë më vjetër se sa indo-evropiane. Profesor, ju vetë çfarë keni mësuar nga profesor Erik Hamp? Sepse ai ka qenë një mentor i juaj, me sa kuptoj. Po. Shumë. Për gjuhën shqipe, për gjuhën ballkanike, unë e citoj Erik Hamp, mua më duket në çdo artikull. Dhe ju vetë vazhdoni të merreni me studimin e shqipes? Po, pa tjetër. Mu tani po shkruaj një libër me koleguin Brian Joseph për gjuhët ballkanike. Do të jetë libri i parë në anglisht për gjuhët ballkanike në përgjithësi. Dhe pa tjetër gjuha shqipe ka një vend shumë me rëndësi në këtë libër. Brian Joseph është profesor i gjuhësisë në Universitetin Shtetëror të Ohios. Në një intervistë për zërin Amerikës në Prishtinë, profesor Joseph e përshkruan kështu punën e gjuhëtarit Erik Hamp. Most relevant for his work or for his memory here in Kosovo is his work on Albania. Këtu në Kosovë ai do të mbahet mend për punën lidhur me gjuhën shqipe, e filluar mbi 60 vjet më parë, duke nisur me punën në terren që bëri në Italinë e Jugut në fillim të viteve 1950, punë që çoi në disertacionin e tij për dialektin Vakarica në jug të Italisë, një dialekt arbëresh. A i mban të shënime të shkurtra, shumë të kujdeshme, në skedat të vogla, për të gjitha fjalët që dëgjonte atje, dhe ato skedat tani janë një thesar për studimet albanologjike. Nga pikpamja personale, zyrtarisht a i nuk ishte mësuesi im, e takova vetëm pasi u bëra profesor në Universitetin Shtetëror të Ohios, por a i ishte një mentor për mua. Thuaj se çdo gjë që unë di në lidhje me gjuhën shqipe është rezultati drejt për drejt i bisedave me të gjatë një periudhe prej 30 vjetësh apo më shumë që e njihja. Albanologu dhe gjuhëtari Recep Ismaili i tha zërit Amerikës në Prishtinë
se profesor Hampi ishte njohësi më i mirë i të folmeve skajore të Shqipes. Profesor Hampi njihte çdo fshat arvanit që fliste nga pak gjuhën e tij. Më ka treguar raste që ka fshatra që në ndërkohë kanë zhdukur gjuhën. Dhe ai dinte, ka shumë shënime, jashtëzakonisht shumë të dobishme. I ka njohur të formet e arbëreshëve të Italisë, ka njohur të formet e skajeve të Maqedonisë, të Malizit, Kosovës e tjera. Në Shqipëri vetëm vonë ka shkuar, mas diktaturës, e rënjës e diktaturës, sidomos në Shkodër ka pasur lidhje të mëdha. Është edhe keltolog i shtuar, do më thënë një figurë e jashtëzakonshme, Albanologjia ka humbur shumë me të, sepse ka qenë mbështetësi i saj në botë. Historiani Nikola Pano thot se ka patur rastin ta njohë personalisht gjuhëtarin e shquar dhe ja se si. I had the great opportunity to meet Professor Hamp for the first time. E takova për herë të parë Profesor Hampin në fund të viteve 1950, kur isha student pas universitar në Universitetin Northwestern të Chicagos. Me të më prezantoi Harry Fultz, i cili ishte drejtori i rezidencës së studentëve të huaj në Universitetin e Chicagos. Por më kishte folur edhe aktivisti i Vatrës, Qerim Panariti, i cili mbante lidhje në atë kohë me albanolog. Profesor Hampi kishte interesat gjëra. Mendoj se një ndër librat e tij më interesant ishte një vepër që ai e kishte shkruar jo thjesht për specialistët, por edhe për ata që studionin gjuhët në përgjithësi, madje edhe për studentët e kulturës shqiptare. Libri quhej Shqipëria dhe dialektet e saj dhe u botua nga fundi i viteve 1980. Por ai shkroi mjaft për gramatikën shqipe, origjinën e fjalëve. Për një linguist, puna e tij ka një vlerë të çmuar. To a linguist, I mean his work was of inestimable value.